Inspektori Larti Drecis kërkon dëshkimin e dy prokurorve të lezhës me predendimi se zvaritën e timet për të rri unaldi rama që vrau efektivin sajmir hoxha vitin e kaluar. I ledë kërkon që magistratët Frances Ganaj dhe Milan Laskaj të ndëshkohen me masën vrejt e publike dhe pride që vendimit jepet më datën 24 shkurt, Si pas i ledë, prokurori Frances Ganaj, që kanë tikur hetime nga i për akuzën e dhunës, ka dorëzuar me vënez dosin e gjykat. Për këtë gjukata e lejës ka ndryshuar masën e siguris për të riu nga arest në burg në arest shtëpie. Ditën kur do dhjë dhe njari e rënd, 21 vjeqari duhet të qëndronë dhe në masën e arest si por u dhe tonë të një makin bashkë me dy personat të tjerë. Po kështua njëta masë disiplinore është kërkuar dhe për prokurori Milan Laskaj, që si pas i ledë në cilësin e drejtuesit të prokurorisë e lejës, duhet kontrolon të veprimet e kolegut të ti, sa hoxha u vra 28 shtator të vitit të kaluar, pas një operacioni antikanabis në zonën e kune vajinit në lejsh. A i u qëllua me dy plumba pistolete nga Aldi Rama, pas i refuzoj të i e pëtenën komisarit Hoxha, një mjet identifikimi. Pas vrasjes, Rama u lërgua nga vendjarja bashkë me armën e krimit, me të cilin që loj vetën për vdekje, duke refuzuar të i dorëzoj forcave Renea. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.